Do të flasim për celulitin dhe se si mund ta luftoni celulitin në kushte shtëpie. Celuliti është një problem që prek thuajse të gjithë njerëzit. Nuk ka më rëndësi gjinia apo mosha, celuliti ka filluar të shfaqet tek kushdo dhe puna për ta larguar është e madhe. Ekspertët thonë se 80-90% e grave vuajnë nga celuliti në një pjesë të caktuar të trupit të tyre. Ajo që e shkakton këtë gjendje të lëkurës është jetesa e përditshme, ushqimi, mosha, genetika, rrobat e ngushta e ndonjëherë dhe ndryshimet hormonale në trup. Për ta evituar gjithçfarë shpjeguam më sipër mbi të gjitha lëkurën e mbledhur në këmbë, krah apo bark, si fillim duhet të praktikoni një jetesë të shëndetshme. Mundohuni ta hidratoni sa më shumë, të konsumoni shumë ujë, perime, fruta dhe të ushtroheni nga pak çdo ditë ose disa herë në javë. Krahas këtyre mënyrave celulitin mund ta largoni edhe me një trajtim natyral që të gjithë e keni në shtëpi. Ekspertët ju këshillojnë të përgatisni dhe të aplikoni në lëkurë disa herë në javë maskën e mposhtme. Ju duhen 2 filxhan llum kafeje, gjysmë filxhani vaj ulliri ose kokosi, 1 filxhan sheqer kafe, vajra esenciale, kanella apo vanilje sipas dëshirës. Për të përgatitur trajtimin tuaj, merrni një enë të thellë dhe përzijeni të gjithë përbërësit bashkë derisa të formohet një masë homogjene. Pasi të keni mbaruar dushin, merrni në duar pak nga kjo masë dhe fërkojeni pjesën e mbuluar nga celuliti. Bëjeni këtë në mënyrë të vazhdueshme në lëvizje rrethore derisa të shikoni që lëkura po skuqet. Në këtë mënyrë gjaku po qarkullon lirisht në trup dhe celuliti po shkrihet. Kafja do të ndihmojë në qarkullimin e mirë të gjakut. Sheqeri pastron thellësisht lëkurën, e ndërsa vajrat sigurojnë hidratim dhe butësi që zgjat. Bëni kujdes që të mos e dëmtoni lëkurën gjatë këtij procesi duke e fërkuar më shumë se sa duhet. Ky proces duhet të kryhet të paktën 2 herë në javë ose sa herë të lani në zonat problematike për ju. Masën e krijuar për këtë trajtim mund ta ruani të mbyllur deri në një vit në frigorifer. Kështu me disa lëvizje dhe përbërës të thjesht do mund të largoni një problem që siç e përmendëm prek shumë njerëz dhe veçanërisht gratë. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7.5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.